Kush është ky numër mos zoti Trapoju? Alo! Alo! Kush jeni dhe nga flisni, ju lutem? Alo, doktor. Jam, Kush je, mor zoti? Jam Armando, ai tenori që kam qenë në Big Brother, që më ke vënë për deputet në zonën e Elbasanit. A po ku je, mor Amarildo? Po si të ka batasal o Flori? E kam Armaldo, doktor. Po. Ha se i lloj është po ha. Ha ça kishe? Ore, faleminderit shumë ty, po ore ça do bëj unë aty kur të ashtu? Po u zgjodha domethënë. Kur të bëhesh deputet? Edhe. Do ngresh kartonin jeshil kur të miratoj unë ai ligj, edhe do këndosh kur të flasin ata të PS-së, do ju prishësh fjalimin tor apo jo? Asht e thjeshtë, mor Amarildo, asnjë gja të veçantë, tor apo jo? O, vetëm kaq domethënë, vetëm kaq. Po po. Po s'e di a e bëj dot. E ban ti, e ban. Nuk asht e vështirë, mor Amarildo. E po mirë. Do bash edhe naj kangë kur të kena fushatën, do zesh vendin e Çiljetës se ajo u tregu bespreme tor apo jo. Ka ik andej nga lali plehu. E po mirë, mirë. Ha, të mbyllet tashi telefonin se po mbi numër tjetër. Në rregull, në rregull. Alo, po, kush jeni dhe nga flisni? Alo, doktor. Po, kush jeni? Jam Selamiu, mor Tamasha. O Selami, o burrë shteti, si të ka batasal, nga shteti, a ma është nga pak, ha, ça kishe? Po si s'më ke fut në listë për deputet, mor Tamasha, kam 10 milion vota. Se s'kam futun ty? Je. Unë i thash aty le fute Selami Kolojën në listë sigur, se më pëlqen shumë ajo kanga jote, male o ju male keni shumë halle, pton apo jo? Jam Selami Janisheri, mor Tamasha. A po? Po bre. Jo, më fal një minutë se aty do dal. Ha. Unë kam menue për ty, Selami. Aha. Unë do të baj ministrin e rinisë dhe sporteve, mor zotri, për apo jo? Faleminderit shumë, faleminderit, doktor. Hajt, ik tani, Selami, se po mbi një numër që nuk e njoh, ton apo jo? Mirë, mor Tamasha. Po, po. Nisha mirë për ty. Alo, po. Alo. Alo, urdhëroni, kush jeni, ju lutem? O, doktor, Kujtimi jam, Kujtimi, Kujtim Gjuzi. Kush je? Kujtimi më la. Më fal, Kujtim, po nuk më kujtohesh, ton apo jo? Po jam Kujtimi më la, familje vjetër Tirancësh valla, jam pasardhësi i ilirëve, paraardhësi i Pelasgëve, pas net që thosh aty Skënderbeu 2, ma men valla, Kujtim. A po, nuk më kujtohesh, mor zotri. Pa si më la, Kujtimi valla që do bashim koalicion, si s'më fute mu ke lista për deputet tjerë. A po, kam menu baca sal për ty, mor Kujtim, o Timi, mos e vrit menjen, sa po të marrim pushtetin, nga 12 maj zgjidh drejtorin që do, do të baj drejtor drejtorish, mor zotri, ton apo jo? Po, po, pa dyshim që po. E po hajt për hajt, shall, vetëm mos më dalësh nga llafja. O, Kujtim, vje keq tashi, unë jam burri fjalës, unë jam burri besës. E di. Vje keq. E di, më e di. Pa dyshim që po. E, po Hajt, hajt tani të mirat. Rrofsh, doktor. Miru pafshim, Kujtim. Hajt. I kërde qani. Qa ja këta telefonus, mor zotri? O, doktor, se kemi lla. A po, jo, jo, po i thosha njarit këtu, ton apo jo? Mirë, hajt, shnet. Hajt. E, po pas ka strategjia i o burr. Po pra, ai ka i ka ruajt më të mirët për ministra. Ore ju hedh hi syne këtyne, gjasme do të bëj drejtor njonit, njoni do të them do të bëj ministër. Po sikur ta bëj Selaminin me vërtet, ça ishte për ministër i rinis. Rinis. Po sikur po ta bëj. Po Selamiu është 87 vjeç valla, 600 vjeç. Po më i ri, po më i ri se Sala është apo jo? Bë jo valla se mosh, mosh, Sala është 82 më duket, 82 ai 83 ky, ky është më i vjetër se Sala. Po, inshallah s'kalo shumë kohë tha se për zotin. Po çfarë valla tash? Imagjino të ndodhi ndonjë gjë në prag gjysmës së, së parlamentit. Po, po. Është mirë në janë burr. Shyqyr që ka farma, aty ke parlamente se ikin që parkojnë në furgonin që përgjoj. Aha. Mirë që ka farmaci rreth rrotull pak. Edhe ka trinitrin gjithë, ha. Po, gjithë valla me radh. Ai po, po,